numër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bi më të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alehi Selam, familën e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm, dhe mbi gjithë ata që e ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, jemi sot në hutbën e dytë të temës që kemi fillu të flasim herën e kalune, e që ka të bënë me temën e imanit, aspektin e lidhshmëris mes imanit edhe lumturis në këtë botë po dhe në të ardhmen, po gjithmonë duke e pas parasysh atë iman i cili vazhdimisht pra ka nevoj të përtrihet në gjoksin ton, por edhe të reflekton në gjyntyrët e tona kahdo që ne lëvizim. Ja se besoj se gjithë jemi të pajtimit se nuk ka pas ndo një periud kohore në historitë të njerëzimit kur njeri u vërtet ka pas më shumë nevoj për një qetësime e qujt edhe një prehje shpirtrore. Jo rastisht kjo ndodh kur na edhim se në të njëjtën kohë nuk ka përjetu njeriu apo njerëzimi periudh në të cilën më shumë ka ndodh atakimi i shpirtit, atakimi i ndërgjegjes i unit të njeriut më shumë se që është duke ndodh sot. Dhe prandaj këto dyja janë të ndërlidhura mes veti. Edhe pra atë padyshim se ja sot ja kur njeriu ka nevoj pas këti realiteti që e ka prodhu me duart e veta, vërtet i kthehet aspektit të shpirtit, aspektit të qetësimit të ti, të prehjes të ti, e cila pa dyshim se nuk ndodh me këtë vorbul edhe me këtë zhvillim që është duke ndodh sot, edhe me të cilin kisha me thonë, vërtet është isprovuar njeriu bashkohor. Nuk ka dyshim se aspekti i shkencës në të cilën ndohet vërtet e dim se është dhënë njeriu sot, e cila ka të bënë vetëm me aspektin e shkencave materiale. Avancimi më shkurt i aspektit të teknologjisë dhe ky revolucion me e qujt ashtu që është shkaktuar për shkak të teknologjisë dhe shkencës dhe zhvillimit shkencor në aspektin e botëkuptimit edhe botës me e qujt ashtu të komunikimit, pa dyshim se e ka shëndru ma shkurt botën jo si stuhej në dekadat e kaluara në një fshat të madh apo të vogël, por tani me internetin e zhvillimit e reja e ka shëndru shkurt botën në një dhomë e jo në një fshat. Ma mërmene se që gjithë jemi dëshmitar që sot na e shofim këtu tek ne. Sot në mëngjesin e hershëm, qytetari atje në Anadol, a thu se në mëngjesin e hershëm e ka qelë me kafen turke, apo e ka qelë me Starbucksin, apo kështu me radhë. Po të njëjtën kohë, a i qytetar atje e shef edhe qytetarin kosovar, në polacin ton atje, se sot ma shkurt në mëngjesin e ti, a ka hangër ma shkurt po gaqe me speca me djekst, apo eventualisht ka hangër buknore. Edhe këte është në gjendje brenda sekundave me edit, edhe ne për ta, edhe ata për ne. Ma shkurt është një realitet pro që ma veç bota është shëndru në një dhomë, në cilën e dim se edhe është një botë e tërë e se cilit që vërtet është së duke jetu, edhe që e dim fort mirë, sidomos prinja e kanë këtë problem të madhë me evlatë e tyre, me fmitë e tyre, e të cilët për çdo dit e shofim se komunikimi mes tyre është duke u ngushtu, komunikimi i tyre është duke u rallu, apo ndoshta gati thuja, edhe është duke u pamundsu për shkak të ekstremit që është duke e bërë teknologjia dhe realiteti dhe i shkencës që jemi duke jetu. Ja se për fat të keq, frerët e shkencës sot janë duke i mbajt në duar ata të cilët e kanë ndërtu këtë shkencë pas Zot. Ata të cilët janë duke e imponu që kjo shkencë gjithsesi të përdoret pa besim, pa bindje në Zot. Ata të cilët po na thrasin se ne besojmë vetëm në atë që e shofim, me një fjallet atë që e prekim me dorë. Ja se ata e din fort mirë se në vetë vetën e tyre kanë gjëra të shumta që ata nuk i shofin e asë nuk i prekin. Por ja se kjo është realiteti që vërtet është duke e imponu e ashtu quajtura shkencë
materiale e cila për fat të keq vërtet kur doherë që po dëshiron që eventualisht të flet pak për anën njerëzore, kur doherë që po don me fol për aspektin e etikës e moralit, ja se ajo detyrohet domosdoshmërisht që është detyru edhe ateizmi i kalun që shpesher me na foli edhe ne për etikën e moralin, por ja se qysh edhe Aljaj Zedegovici në librin e ti Islamin dërmetlin dhe zeperendimit, e cilin ju kësha porosi të alizën e gjithë qysh, kur flet edhe për fetarin e ateizmit, e që është pak një botë kuptimi që ditëshëm, kur flet për fetarin e ateizmit, vërtet i reket këtyre qështjeve të cilat, pra, do mos dëshmërisht edhe ateizmi s'ka mujt me i ik, aspektit të diskutimit të etikës e moralit e këto cilat, në esens, ne gjithë e dim që ato nuk kanë bëjnë me gjëra që preken edhe që shifen. Në momentin që flitet për moralin, në momentin që flitet për etiken, flitet për ndërgjegjen, flitet për shpirtin, flitet për unin, këto të cilat në esens na edhim se vërtet për fat të keq edhe pse ka kalu komunizmi. Para 2-3 dite pa ta rastin, 2-3 emisione me i shiqu, një të tonin këtu njëri nga në TVSH. Mase një orë u bisedu dhe u flit nga ekspertë të ndryshëm rreth etikës e moralit, edhe insistohej gjithsesi që flitej sa flitej, megjithatë mos ta lidhim moralin, etikën me mëkatin. Mos ta lidhim me etikën, moralin me fenë, me religionin. Që vërtet të në kohën çfarë flitshin kundërshtonin veten e që vërtet nëse etika edhe morali nuk lidhet me fenë, nëse etika edhe morali nuk lidhet me aspektin e qiellit, me aspektin e besimit në Zot, atëherë çfarë etike edhe morali ka mundësi që vërtet njeriu të shëhë në realitetin që jetojmë? Kur ne vërtet e dim se po ndoshta edhe këtu edhe është dallimi mes mashkurt patriotëve, kisha me thonë, të cilët besojnë në Zot, po edhe atyre të cilët nuk besojnë në Zot. E që ne e dim se ata të cilët nuk besojnë në Zot, ata duhet me shejtru diken tjetër, me bot shejt. Po që prap, kur e shejtron dikon, atër ti po kthehesh në besim. Po kthehesh në besim, i shtrembër apo jo, është çështje tjetër. Por me gjitha te po detyruosh me ardhë deri tek aspekti i besimit, te aspekti i një lloj religioziteti i cili, a është i vërtet, a është i vërtet, është diçka tjetër. Por ja se po u dhe shka diken me shejtru, me ngrit në piedestale, kështu me radhë. Por ne si besimtar, edhe ne thrasim po, edhe nuk e mendojmë se është dikush ma advetar edhe ma patriot se ne. Por ja se patriotizmi jon, advetarizmi jon gjithmonë lidhet me atë që ne i shërbim vendit edhe kujdesimi për kombin ton, edhe mundohemi me qenë të sinqert edhe gjithmonë në shërbim, duke e synu knasin edhe duke e synu shpërblimin prej Allahu Gjereshanuhu. Dhe prandaj, kur ne dhët e kemi këtë edhe e kanë të tjere tjetren, ne edhim se sa dhe që mund të shejtrohet njerju, nuk ka mundësi kjo qështje me qenë e pandërprerë, nuk ka mundësi që i tili me pas mundësi që në vazhdimësi me pas atë vetë kontrol. Por ai që është i lidhur me Zotin, ai që e ka besimin në Zot, ai që vërtet pra e ushqen imanin në gjoksin e tij, i tili nuk din dhët për trafti, i tili nuk din me e tratu as adhejun, as patriotizmin, as adetarizmin, i tili gjithmon e ka frigën për ati na që ai të shëh gjithmon, jo si kur ai tjetëri që ti e ke shejtruhe, e që hez bashkë me ty ndoshta, apo që eventualisht edhe ka ndru jetë e kështu me radhë, e i cili e din fort mirë që në shumë të në herë nuk është me ty. Në shumicën e rasteve ai mungon. Në shumicën e rasteve ti je i vetmun, je pa te. Për atë edhe është dallim i madh mes patriotit që është besimtar e musliman edhe atij që nuk e ka besimin. Dhe prandaj po them prap. Ky besim pra edhe aspekt dot i imanit edhe i ahlakut e moralit janë të ndërlidhura edhe me aspektin e zhvillimeve jetësore edhe me aspektin e prodhimit të realiteteve që ne i jetojmë. Qoftë si individ, qoftë si familje, po edhe si shoqëri, qoftë si kom, po qoftë edhe si njerëzim barë. Edhe prandaj, vërtet, edhe në të kalushmen, edhe sot ne e dim, se për mirëqenje apo jo mirëqenje të popujve të ndryshëm, gjithmonë është në barë aspekti asaj që nëse eventualisht një popull e ka pas të zhvilluar zulumin edhe padrejtësin, nëse në atë popull është përhap aspekti i luksit edhe i teprimit pas dynjas, nëse në atë popull është përhap amoraliteti,
Këto kanë qenë shkaqe që gjithmonë kanë qenë shkaqe për zhdukjen aty në popujve e kulturave e qytetrime e kështu me radhë. Kjo e dim fort mirë se ka ndodhë edhe me Adin e me Themudin e me sa e sa prej, a? Popujve më të hershëm për cilët e dim se Allahu Xhaleshan na njofton në Kur'an në sa e sa raste, po në njëjtën kohë pejgamberi alajhissalam na tregon vërejtjen dhe thotë: "Lam tadhhar al-fahishatu fi qawmin qad hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal-awja' allati lam takun madat fi aslafihim min qablihim." Au kama qalt pejgamberi alajhissalam, nuk ndodh të përhapet amoraliteti në një popull e ai të bëhet hapur azi. Po se Allahu Xhaleshanuhu do t'i sprovon atë popull me sëmundje edhe me telashe probleme të cilat, për të cilat ata që kanë kalu për atyre s'kanë dëgju për to. Nuk ndodh të përhapet amoraliteti në një popull e që aje dhe të bëhet hapur azi, e që Allahu Xhaleshanuhu mos t'i dërgon ati populli sëmundje edhe telashe e probleme për të cilat të partë të tyre s'kanë dëgju për to. As kanë ditë çka është sida, as kanë ditë çka janë edhe sa, a, prej smundjeve që na sot i të kena për diçmëri edhe anë janë preokupim, dohet i, a, jetës bashkohore edhe njerët bashkohore për fatë të kesë. Pra, është hadith që vërtet pejgamberi sa po njoftan se morali edhe, a, aspekti i jetës son, i zhvillimit, i mirëqenjes, i progresit e kështu me radhë, janë të ndërlidhura ngushtë edhe nuk ka mundësi që këto të shkputen, të ndahen dhe të thuhet jo, mos e shiqani moralin nga aspekti religjioz, mos e shiqani, mos e ndërlidhni etikën me mëkatin e kështu me radhë. Përkundrazi, historia njerëzore e tëra tregon se këto gjithmonë kanë qenë të ndërlidhura, edhe në bazë të njanës ka ekzistu edhe realiteti tjetër. Njëra ka qenë prodhim i tjetrës, prandaj edhe duhet me pas parasysh edhe duhet ditë se vërtet, pra, për derisa të jemi këmbgulës në aspektin e bindjes e imanit edhe moralit e ahlakut, atëherë bidhni lahë duke e pas gjithmonë parasysh aspektin edhe veprave të mira, atëherë bidhni lahë ne e determinojmë qetësin, e rahatin, e progresin edhe hecin para edhe në aspektin dëmën njerëzor, po edhe në aspektin e ngushtë dhe hëtë kontarë. Në këtë aspektot, Allahu Xhaleshanu, o me kane, rabbu ke li juhli ke lkura bi dhulmin, o ehlu ha muslihun. Zotit kur, thët, nuk kish me edenu një popull, a, me zullum duke i bërë padrejci, nëse ata janë dhe për mirë, nëse ata janë, më një fjalë, që janë përmisues. Hud, është ajeti 117 i surës Hud. Allahu nuk kish me edenu një popull, a, duke i bërë mizori, duke i bërë padrejci, nëse ai popull, nëse a banorët e tij janë përmirësues. Komentatorët e Kuranit jo rastisht janë ndalë shumë çit fjalën e fundit: wa hum muslihun. Domthonë edhe ata janë muslih, janë përmirësues, janë vepër mirë, e jo janë islah, a jo janë të mirë. Allahu nuk po thon këtë rast, edhe ai banorët e atij vendi janë të mirë. Po thot janë përmisus, janë vepër që bëjnë vepër, jo vetëm i mirë, a, pasiv. Nëse vërtet kemi të bëjmë me njerëz të cilët janë vetëm të mirë në veten e tyre, edhe thot valla s'po më intereson se çka është ndodhur kë ishin. S'po më intereson se çka është ndodhur hat në shoqëri. Jo, a, e kam ujtë e keqja. S'kam mundësi unë mujsha në veten, dyshysh mujsha evladin tëm kështu me radh. Gjëra këto të cilat shumë i kemi të përhapura për fat të keq. Nëse kështu ndodh, atëherë ta dinë se ai popull domosdoshmërisht ka merituar pra dënimin e Allahut xhaleshan. Por Allahu po kërkoi ka prej neve që jo vetëm me qenë të mirë, por me qenë ata të cilët jemi përmirësues. In uridu illa al-islaha mastata'at. Nuk synoj edhe nuk dua, a? Asgjë tjetër pos përmirësimin e realitetit të gjendjes keqe eventuale, aq sa kam mundsi. Nuk synojmë ne me punën tonë, me thirrjen tonë, me davetin tonë, me veprimtarinë tonë, pos me përmisu realitetin, me përmisu gjendjen e tonë, familjare, e të popullit, e të masës, asë sot kemi mundësi, por jo të rrim në vend, jo të thomi se vetëm vetja jonë dhe, ha, janë gjera këtë cilat për fatë të keqë vërtet, pra, çështja e aspektit të imanit, imani që është i gjallë edhe që është aktiv në zemra tona, a i domës dëshmërisht neve në shtynë në punë, në shtynë në vepër. Një iman i cili neve nuk në shtynë në vepra, nuk në shtynë në përmisim të vetë vetës, familjes edhe të shoqërisë, a i iman është iman i vdekë. Edhe prandaj edhe
ky iman nuk ndron as në aspektin moral, as në aspektin e etikës e dhe atë realitetit të shoqërisë. Dhe prandaj, po them se këto jenë të ndërlidhura me zveti, po edhe këto kanë bojnë drejt për së drejti edhe me aspektin e mirëqenjes tonë, edhe në aspektet shkencore, edhe në aspektet materiale, edhe në aspektet dhe familjare, edhe në aspektin e më të gjerë të jetës që mund të ta them. Inshallah Allahu Xhaleshanu na bën për atyre që vërtet të jemi pra përmisus e vepër mirë, e jo vetëm të mirë në veten tonë, e duke ndajt edhe duke e shiquar të keqen në mënyrë pasive. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, fastaghfiruhu innahu samiu.